Po dhe të kam djallin 12 vjeqar falet me sanë Koran, por në situatat ndryshme më mua më gënjen nga një herësit vepraj me të. Jam në në dëshpruar për këtë cilësit e djallit. Aleikum salam. Aja që do të me vazhdu, me vepru me ta është me këshilu, da në me mi të regu rëziku në gënjështës, pasojat e saj, gjithashtu me të regu historit njerëzve që kanë gënyu, po historit vërtet është fjallë, se qëfar pasoja ka pas gënjështra, që është ta më herët në vëhën me të regu edhe tekstët për Koranit e Sunetit që të reguin për rëziku në gënjështës, po me vazhdu me këshilu. Edhe gjithashtu, dhe më thonë, me pas kujdes me kam po shëshrohet, nga se dhe më thonë, nga njerë fëmija, këtë cilësit keqe, këtë vest like, marim prej shëqërisë. Po shëqëria e mësojnë sësi me gënyu, sësi dhe më thonë, mi gënyu prindrit, apo mi mashtru prindrit e kështu më radhë. Kështu që më mundu dhe ho që me asgjith shëqërin që e mësën me kani sinqert, me kani qiltërët e kështu më radhë, jo me gënyu, jo me mashtru. Edhe dhe më thonë, të ashtë këpë mësën Koran edhe falet, mirë po shëshia ndështë ashtë aje se la ka ndikun bu po kështu. Apo ndështë edhe shëshin i kodë që mësojnë Koran e kështu, po e kanë këtë cilësit keqë. Kështu që dhe më thonë, mja zgjedhë shëshrin edhe me shëshu me ata shokë se la dhe më thonë e nëzisin për veprat mira. Edhe gjithashtu dhe më thonë edhe të ashtë këtë 12 veqarë këtë thuj se veç sa ka hynë në moshën madhore, kështu që dhe më thonë masë që të hynë fëmija dhe hënë moshën madhore, a i ma dhe hënë derin moshën madhore e ka model prindin e ti, masë moshës madhore ma i nuk ka dikën që e merë model, po me ndonë që vetë din gjitha dhe mundet gjitha me dhe hënë me gjitha problem me zgjith vetë e kështu më radhë. Kështu që në këtë rast do të më fol për Allahun, do të më fol për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, për cilësitë e tij të mira që i ka pas, për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që ka qenë besnik e kështu më radh, që ai më mor si model Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Edhe më tregu pra që nëse muslimanë kemi për detyrë më mor si shembull ose si model pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kështu më radh, pra thjesht më fol për këtë temë edhe më diskutoj me atë. Gani herë pa parajiku pyetsen ose dikon tjetër. Nga njerëz fëmia këtë cilësi e merr prej prindërve. Qysh ndonë, domthon prindi thotë nëse kam gënjur kur. Mirë, por realisht nëse kthehemi, na e shohim që nganjëherë prindërit gënjejnë. Qysh gënjejnë, domthon nuk e mbushin, nuk e përmbushin premtimin. Për shembull i thonë fëmis, nëse e bën këtë apat, kam ta blej këtë apat. Edhe fëmia mos e të arrin, domthon të realizon çat qëllim ose qatë detyrë që ja ka caktu prindi nuk e përmbush premtimin. Edhe fëmija prej këtu fillon me marë cilësin e gënjështës. Prandaj, pra prindre du të me pas kujdes, du të me pas kujdes që kur ti premtojnë di shka fëmis, pra me përmbush premtimin, ose mos mi premtojsh. Pra mi premtojnë vetë maj që është në mundësin e prindin, në mi premtojnë di shka që nuk është mundësin e ti, dhe pastaj me shkel këtë premtojnë, kjo është shumë e dëmshme për fëmin edhe do thonë ndikon shumë kesh në psikologjinë e fëmisë. Do thonë edhe ai fillon me marr këto cilësia të këqija, do thonë derisa është fëmijë, çu tham, derisa nuk hyn moshën madhore, fillon me pa që kjo gjë ka zakonshme, pas ka probleme veprë kështu. Do thonë mi gënjë njerëz ose mos mi u dalin fjalë kështu më radh.